Rama apo Basha, astrologia me fan botërore parashikon fituesin e zgjedhjeve në Shqipëri. Astrologja me e njohur në botë, Susan Miller, ka parashikuar zgjedhjet e 25 prillit në Shqipëri. Në një intervist, Miller tregoj fituesin e mundshëm të zgjedhjeve parlamentare në Shqipëri, bazuar në shenjën e horoskopit. Kryeministri Rama është në shenjën e Gafores, lideri opozitës Basha në shenjën e Binjakëve dhe kryetarja e LSI-s Monika Kryemathi në shenjën e Dashit. Sipas Miller, Basha është më i favorizuari nga yjet për të qenë fitues, pasi shenja e Binjakëve renditet nga shenjat më me fat për këtë vit. Megjithatë, astrologja nuk hoqi as mundësitë e rizgjedhjes së Edi Ramës si kryeministër, pasi për të dyja shenjat, si për Binjakët dhe për Gaforen, ky do të ishte një vit shumë i mirë, por më të favorizuar mbeten Binjakët. Miller tha se shenja e Gafores, pra kryeministri Rama, ka pasur një 3-vjeçar të vështirë dhe se fundi prillit nuk do t'i rregullonte. Gaforja ka kaluar vështirësi të mëdha në 3 vitet e fundit, por armiqtë e tij janë dorëzuar. Është në pozitë shumë të mirë, po ja ku qëndron problemi. Fundi i prillit ka një hën të plotë, shumë të zemëruar, prandaj do të ketë kontradikta, shprehu Miller. Për shenjën e Binjakëve, për Bashën, Miller tha se fitoria nuk do të jetë e lehtë, pasi do të hasë disa probleme. Do të ketë probleme me mbledhjen e fondeve dhe me klasën punëtore. Nuk do të marrë mbështetjen e klasës punëtore, sindikatave të ndryshme, specifikoi astrologja. Ndërsa për kryemallin, Miller tha se do të jetë mirë, por hëna e plotë e fundit do të aprili do të vendos pengesa për shenjën e saj. Dashin do të ndihmojnë grupime të caktuara, punëtorët, grupe të ndryshme të shoqërisë. Dashi do të ketë mbështetjen më të madhe, por hëna e plotë është kontradiktore. Nuk dihet se si do të shkojë. Ata që nuk fitojnë, siç ndodhi me ne në Amerikë, do të zemërohen dhe është interesante. Përfundoi Miller.